Greklish, është një produkt i një pune disa mujore. Më lejoni të kujtoj në fakt që në kryet e herës është folur në kuvendin e Shqipërisë nga të gjithë antarët në fakt e kuvendit të Shqipërisë, përfaqësues të opozitës apo përfaqësues të mazhorancës për nevojën e rishikimit të ligjit për komisionet fitimore. Madje në fillim të këtij viti që jemi duke mbyllur në konferencën e kryetarëve, është diskutuar dhe është rënë dakord për ngritjen e një komisioni ad hoc i cili do të punonte për rishikimin e ligjit për komisionet hetimore. Një ligj tek i cili në fakt për vitet e tëra nuk janë reflektuar vendimarrjet të gjykatës kushtetuese, edhe pse tema e komisioneve hetimore është trajtuar disa herë në vendime të ndryshme të gjykatës kushtetuese ndër vite. Në përfundimin e punës për komisionet hetimore që lidheshin me çështjet e inceneratorëve, nga të dy përfaqësuesit, qoftë mazhorancës, qoftë pakicës parlamentare, gjatë kohës që në Kuvendin e Shqipërisë u sollën për votim raportet e këtij komisioni hetimor, në përfundimet e atyre raporteve, secili nga përfaqësuesit dhe të mazhorancës dhe të opozitës ka kërkuar që të rishikojë ligjin për komisionet hetimore. Kjo ka qenë ajo baza e dakordësisë, nëse mund ta quajmë në mënyrë tillë, pavarësisht se argumentimet pastaj nuk janë të njëjta, edhe motivet nuk janë të njëjta, për të pasur komisionin ad hoc, i cili në janar të vitit 2023 është miratuar ngritja e tij edhe në Kuvendin e Shqipërisë, por që asnjëherë nuk u plotësua nga ana e opozitës me anëtarët përkatës. Në biseda formale dhe informale ishte rënë dakord që një nga përfaqësuesit e këtij komisioni nga ana e mazhorancës do të isha unë dhe nga ana e opozitës do të ishte zonja Tabaku. Sidoqoftë, disa herë ne kemi bërë thirrje në faqsh opozitës në konferencën e kryetarëve, edhe thirrje në dalje të ndryshme publike që ato të sillnin antarët e tyre dhe të çojë përpara puna për rishikimin e ligjit për komisionet hetimore. Dhe ja ku jemi. Besoj që nuk do duhet të zgjatem më shumë. Thirrja jonë, me sa duket, ra në vesh të shurdhur sepse opozita ka depozituar dhe ka ngelur tek ai depozitim në fakt një produkt të njëanshëm pune. Sidoqoftë, ne jemi munduar përgjatë këtyre muajve të sillim një produkt të plot pune, i cili reflekton në mënyrë të plotë dhe të gjithanshme të gjitha vendimet e gjykatës kushtetuese lidhur me çështjen e komisioneve hetimore. Nga ana tjetër, jemi kujdesur që të analizojmë të gjitha praktikat më të mira ligjore dhe jo vetëm sa i takon komisioneve hetimore në vendet e Bashkimit Evropian. Dëshiroj të kujtoj që ligji për komisionet hetimore është një ligj i përpara 21 viteve. Dhe në momentin e parë që ky ligj u hartua dhe u miratua më pas në Kuvendin e Shqipërisë, është marrë për model ligji gjerman. Pra, si funksionon dhe si organizohen komisionet hetimore në Bundestagun gjerman. Por për arsye që unë besoj nuk është rasti për t'i trajtuar këtu, ligji gjerman nuk është marrë në mënyrë të plotë. Kuptohet, asgjë nuk mund të merret pikë për pikë njësoj, sepse sigurisht që legjislacionet kanë diferencat e tyre, por në atë pjesë që është thelbësore për funksionimin e komisioneve hetimore, në atë pjesë që është thelbësore që këto komisione hetimore të mund të ngrihen dhe të shërbejnë si mekanizma efikas kontrolli dhe mbikëqyrje për çdo parlament apo për çdo pakicë parlamentare, të cilës i është njohur kjo e drejtë e ngritjes së këtyre komisioneve, sigurisht që kjo gjë ka pasur dhe unë besoj që edhe më vonë do të keni raste ti konstatoni vetë, ka pasur mangësi të dukshme. Sa për punën, unë dëshiroj të sjell në vëmendjen tuaj që së bashku me Institutin Parlamentar, që është një institucion ngriturisht azi në Kuvendin e Shqipërisë, kemi bërë disa kërkime në fakt për sa i takon krimit dhe funksionimit të komisionit hetimor në Shqipëri, në vendet e rajonit të cilit ne i përkasim dhe në Bashkimin Evropian, janë bërë disa analiza në fakt, përpara se sa të vim tek ndryshimet apo amendimet që ne propozojmë në ligjin për komisionet hetimore, të cilin e depozituam gjatë të ditës së sotme. Dëshiroj edhe njëherë të nënvizoj që edhe pse ligji për komisionet hetimore nuk është gjendur si një ligj antikushtetues nga ana e gjykatës kushtetuese, praktika e punës së komisioneve hetimore në Kuvendin e Shqipërisë ka shkaktuar vijimisht debat. Pra edhe në rastin që është pranuar ngritja e këtyre komisioneve hetimore, debat ka pasur
në momentin e parë të formulimit të objektit, dhe pat ka pasur momentin që është deklaruar fillimi i hetimeve dhe deri në përfundim të tyre, vazhdimisht ka pasur situata shumë të ngarkuara, të cilat ko pas kohë kanë dhënë ngërç punën e komisionit hetimore. Nga ana tjetër, asnjëherë ndonjë komision hetimor nuk ka rezultuar që ta përfundonte punën me një raport të përbashkët, po secila pal ka pasur raportin e vet dhe rëndom në fakt nuk është që to komisione hetimore i kanë shërbyer qëllimit për cilin flet kushtetuta, flet gjykata kushtetuese, flet edhe ligji veçantë, ligji për organizimin dhe funksionimin e komisioneve hetimore. Pra qëllimi duhet ishte ai trajtimi të çështjeve me rëndësi të veçantë publike dhe shtetërore. Sigurisht që nuk mund të pretendojmë që të ndërtojmë një listë ezauruse, një listë shteruese të këtyre çështjeve, ato çmohen rast pas rasti, po që nga këtu kuptoni që duhet të jenë çështje të cilat të implikojnë një interes të gjerë të shoqërisë. Dhe interesi është për të kuptuar se si ka funksionuar një ligj, se si ka ndodhur një fenomen, me qëllim që legjislatori, duke i qëndruar gjithmonë natyrës së tij dhe kuvendi edhe në rastin e komisioneve hetimore, ka domosdoshmëri në fakt që t'i qëndroj natyrës së tij dhe natyra e tij lidhet me të bërit ligj dhe të vendosurit ligj dhe jo të dal jashtë natyrë dhe jashtë këtij funksioni. Ne kemi inkorporuar në përmbajtjen e ligjit të komisionit hetimor pikërisht to ndryshime që ta mundësojnë këtë gjë për kuvendin. Është shumë e rëndësishme që kuvendi si një ndër pushtetet kryesore të garantojë në fakt që sistemi i demokracisë tek ne, ai që afirmohet edhe në Kushtetutën e Republikës së Shqipërisë, të mund të konsiderojë në vijimësi, në mënyrë të pandarë dhe nga çdo aktor respektimin e parimit të ndarjes dhe balancimit të pushteteve dhe parimeve të tjera dhe standardeve të tjera kushtetuese. Për to është folur gjatë në vendimet e gjykatës kushtetuese. Por në ligj këto nuk janë nominuar, nuk janë shprehur, nuk janë parashikuar ato mekanizma që do të siguronin respektimin e këtyre parimeve dhe përjedhoi puna e komisioneve hetimore. Në shumicën dërmuese të rasteve ka dalë jashtë kornizës kushtetuese, duke bërë që organi kuvendit të shndrohet ose të tentojë të shndrohet në një organ të superkontrollit, gjë që gjykata kushtetuese e ka nënvizuar me shqetësim. Kuvendi i Shqipërisë, parlamenti, është një pushtet, si çdo pushtet tjetër, nuk ka asnjë organ që të ketë përsinda një organi tjetër. Këtë shpreh kushtetuta jonë në thelbin e saj, këtë janë munduar të konfirmojnë vendimet e gjykatës kushtetuese në disa raste, dhe këtë jemi përpjekur ne në fakt në shumë kujdes të implementojmë në projekt ligjin apo në ndryshimet e para për ligjin për komisionet hetimore. Kënë akonomi televizionja BC News, zonja Fela, i komisionet hetimore janë kryesisht një mjet në dispozicion të opozitës. Ju tha që kjo është një draft i një anshëm, pra nuk keni patur kontributin e tyre për arsye që ju shtjelluat. Do të vijoni ta miratoni në këtë mënyrë se që ju e keni shkruar, apo sërish do të kërkoni konsensus të paktën me zonjën Tabaku, që bën pjesë kjo grupi i moderuar, po të mes shumë pjesët PD-s, që ju nuk keni ndonjë kontestim për emrin e saj. Do të ketë një tentativë për konsensus sërish? Ju faleminderit. Faleminderit, Siona. Më lejo vetëm që të jem e sakt me përgjigjen, duke korrigjuar diçka nga ajo që ju that, po është një orë e drejta e ngritjes komisioneve hetimore si e drejtë jo opozitës, por e pakica e parlamentare, sepse jo gjithmonë pakica parlamentare njësohet me opozitën. Pra, 1/4 e deputetëve të kuvendit ose antarëve të parlamentit kanë të drejtën që të kërkojnë ngritjen e një komisioni hetimor sipas atij përkufizimi në fakt që përmban neni 77 i kushtetutës, i cili sidoqoftë ngelet një përkufizim abstrakt sepse kushtetuta nuk mund të shkojë në detaje, por ligji i vitit 2002, ligji për komisionin hetimor, ka qenë ligji që ka detajuar këtë të drejtë të pakisave parlamentare, në fakt në një kohë pak relativisht jo të vogël nga momenti i miratimit kushtetutës. Bëjmë 25 vjet si vjet nga miratimi i kushtetutës në 88-ën, por ligji u miratua vetëm në vitin 2002. Sidoqoftë, për sa i takon
ideja apo qasjes për të pasur një produkt sa më konsensual. Kjo do të ishte gjëja më mirë, nuk diskutohet. Ne jo më kohë gjatë gjithë sa periudha, unë personalisht sa herë më çdo rasti të kem dalë të mia publike, kam kërkuar që antarët e opozitës të mund të përfaqësoheshin në këtë komisionin ad hoc dhe ne realisht të fillonin punën. Pra ato biseda që në një farë mënyrë i kishim zhvilluar edhe në mënyrë edhe krejt informalisht, të mund të shndronim në një produkt të vërtet pune. Por me sa duket, kjo gjë nuk ka funksionuar. Unë i kam ndjekur me vëmendje në fakt edhe qëndrimet e antarëve të opozitës, sa i takon ndryshimeve në ligjin për komisionet timore dhe nuk më rezulton fatkeqësisht që dikush aty të ketë tentuar apo të ketë dashur që ne të ulemi një tryes pune dhe të punojmë për një produkt përbashkët. Por siç e thash, koha nuk pret. Kështu që ne po vim me propozimin tonë, sipas rregullores kuvendit, do duhet që këtë propozim ta trajtojmë së bashku me dy propozime të tjera në fakt, një propozim të paraqitur që në kohën e ngritjes komisionit ndimor të inceneratorëve nga Zoti SPAO në mars të vitit 2022 dhe propozimin e grupit të parlamentarë të Partisë Demokratike, të cilin e ka formalizuar me nënshkrimin e saj deputetja Tabaku në dhjetor të vitit 2022. Do duhet t'i bashkojmë bashkë të treja këto nisma, është detyrë e kuvendit për të diskutuar së bashku, duke ndjekur punën normale të diskutimit të projekt ligjeve në kuvendin e Shqipërisë. Kristian Omeri, Klan News. Zonja Felaj, a mund na shpjegoni në mënyrë specifike se si zgjidhen dy çështje nga këto ndryshime që po propozoni sot, ajo e zgjerimit të hetimit të çështjes që do hetohet apo edhe mbi vendosja mbi sistemin e drejtësisë, duke qenë se kanë qenë dy argumentet që ju keni përdorur kur keni refuzuar propozimet e opozitës. Faleminderit. Faleminderit për pyetjen. Po e nis nga kjo e fundit, hetimi parlamentar do duhet të ngelet i tillë, një hetim parlamentar. Ai nuk mund të njësohet me një hetim penal, sepse prokuroria dhe gjykatat janë organet që kushtetuta i ngarkon me detyrën e kryerjes së hetimit penal. Prokuroria është organi i cili ka ekskluzivitetin e ushtrimit ndjekjes penale dhe ngritjes së akuzës në emër të Republikës. Dhe këtë lloj ekskluziviteti nuk mundet kurse si që ta marrë kuvendi i Shqipërisë apo çfarëdo lloj organi tjetër. Kjo ka qenë ajo pikë në fakt, një ndër pikat e rëndësishme të debateve që ne kemi pasur në praktikën tonë të punës me komisionet ndimore dhe ne nëpërmjet duke parë me kujdes çfarë gjykata kushtetuese ka thënë në drejtim të respektimit të parimeve, jemi kujdesur jo që ta afirmojmë që kuvendi i Shqipërisë nuk mund të hetojë një çështje për cilën është duke hetuar prokuroria, sepse kjo është një gjë tani më që gjykata kushtetuese e ka zgjedhur, sepse e lejon hetimin e një çështjeje edhe nga ana e kuvendit të Shqipërisë. Por, kujdes, ajo që nuk ka ndodhur dhe që do duhet të ndodhë në fakt sipas ndryshimeve që ne propozojmë në ligjin e ri, është që të jetë një ndarje qartë në punën, në sjelljen dhe në qëndrimin e komisioneve timore, që këtë mos shndrohet në organin në të cilin nuk është. Besoj e kujtoni, sepse komisioni ynë i fundit i inceneratorëve ka qenë një komision që është ndjekur live në kohë reale, kështu që me orë të tëra, me ditë të tëra, diskutimet dhe debatet që ne kemi pasur për persona të cilët thirreshin si dëshmitar. E pra ka disa parakushte në fakt për të thirrur dikë si dëshmitar. Dëshmitar konsiderohet ai që ka dijeni mbi faktin dhe mbi çështjen, por kuvendi i Shqipërisë dëshmitari nuk mund të jetë, ose kuvendi i Shqipërisë nuk mund të pretendojë që përpara ti të sjellë një person i cili shfaqet si një person në hetim apo të sjellë një person i cili trajtohet si një akuzuar. Nga ky moment kuvendi i Shqipërisë ka tejkaluar totalisht kompetencën e vetë kushtetuese për të ngritur komisionet timore. Dhe ne kemi vendosur disa garanci në fakt në drejtim të pyetjes së dëshmitarëve, që të jem pakës edhe më e thjeshtë. Ju e dini që komisionet timore kanë atribute që i ka dhe gjukata dhe prokuroria. Janë një loj kuazi prokurori ose një kuazi gjukat. Por këto instrumenta do të përdoren në mënyrën e dur, brenda natyrës së kuvendit. Nuk mund të abuzohet me përdorimin e këtyre instrumentave si kundër është kërkuar. Në Bundestagun Gjerman, fjala vjen, nuk ndodh që të thiren dëshmitarë që janë të akuzës penale, po flas, të prokurorisë, pa marr lejen e prokurorit federal.
Ndërkohë në ligjin tonë ne nuk gjejmë asnjë lloj garancie për dëshmitarin dhe garancitë për dëshmitarin janë ato garanci që do të siguronin në vetvete respektimin e parimit të prezumimit pafajësisë, respektimin e procesit të rregullt ligjor, respektimin e parimit të ndarjes dhe balancimit të pushteteve dhe disa parime që gjykata kushtetuese i nominon në një në pothuajse në të gjitha vendimet e saj. Në të gjitha vendimet e saj ka të rrequr vëmendjen që këto parime nuk po respektoheshin. Dhe nuk po respektoheshin sepse edhe pse është thënë që do zbatosh kodin e procedurës penale, unë nuk besoj që dikush tu ta pretendojë që deputetët të njohin kodin e procedurës penale pa qenë të ati backgroundi për shembull. Nuk mundet. Disa gjëra ligjit duhet të shkruajë dhe ligjit duhet të shpjegojë. Nga ana tjetër, nuk ka penalitete në ligj në rastin që ti shkel këto parime. Nuk ka asnjë lloj penaliteti, kështu që deputetët që kanë qenë anëtar të këtyre komisioneve parlamentare, në një mënyrë apo në një tjetër, janë dhënë të lirë të mos të tejkalojnë parime të rëndësishme në fakt që i vlejnë procesit dhe i vlejnë edhe faktit se çfarë kërkon ti të marrësh nga këto procese. Dhe ajo që kërkohet të merret nga këto procese, nga këto komisione hetimore, është pikërisht thellimi në një çështje të caktuar për të kuptuar se si duhet të ndrejqet situata, se si duhet parandaluar situata në të ardhmen dhe natyrisht me detyrimin që ka Kuvendi i Shqipërisë që në rastin që konstaton që me veprime apo mos veprime është shkelur ligji me dashje, sigurisht ai ka detyrimin si çdo qytetar në Republikën e Shqipërisë që ta kallëzojë këtë gjë pranë prokurorisë. Daniela Malogu, Zonja Felaj, duhet pranuar në fakt që ky, po themi, projekt ligj ditën e sotme vjen në kushtet kur kemi protestë të opozitës pikërisht për komisionet hetimore në parlament. Zoti Bardhi ka bërë një thirrje kur ka mbledhur deputetët e tij në një deklaratë për media që në rast se është nevoja, ai është i gatshëm që ju të uleni dhe të rishikoni, po themi, objektet apo ti kërkoni të ndryshojnë objektin e kërkesave që ato kanë për komisionet hetimore. Deri në miratimin e këtij projekt ligji, Partia Socialiste nuk është e gatshme që të bëjë asnjë diskutim apo të mos ulet në dialog me opozitën për të rishikuar mbase edhe objektin e komisioneve hetimore që janë kërkuar deri më tani apo për të pranuar ngritjen e komisioneve të tjera hetimore? Unë mendoj që ne kemi qenë të qartë në fakt në vendimarrjen tonë sa i takon disa kërkesave, jo të gjitha, për ngritjen e komisioneve hetimore. Dhe argumenti ynë ka qenë i lidhur gjithmonë me antikushtetueshmërinë e objektit të komisioneve hetimore të kërkuara nga ana e opozitës. Pra tham që e drejta për të kërkuar komisionet hetimore është një drejtë e pakicës, por ajo nuk është një drejtë e pakufizuar, sepse objekti do duhet të respektojë kushtetutën. Dhe keni parasysh që gjykata kushtetuese ka folur që në vitin 2003 për komisionet hetimore dhe deri në kohën që jemi. Kështu që të gjitha vendimet duhen kuptuar drejt në thelbin e tyre, duhen marrë dhe duhen analizuar në mënyrë komplekse, jo në mënyrë të veçuar duke marrë detaje sipas interesit, po thash edhe një herë, duhen marrë në mënyrë komplekse, duke mbajtur parasysh edhe faktin që mendimi juridik si mendimi shkencor, si çdo lloj mendimi në çdo fushë tjetër evoluon. Nuk edhe shkenca juridike nuk është një shkencë statike, është një shkencë dinamike. Për këtë arsye ne kemi marrë për referencë praktikat më të mira ligjore të vendeve të rajonit dhe të BE-s dhe jemi përqendruar edhe tek ligji gjerman, sepse ai ka qenë ligji mbi bazën e të cilit është ngritur ligji ynë për komisionet hetimore, por që në një mënyrë që s'ka ndonjë vlerë për ta rikthyer sot, për diçka që ka ndodhur 21 vite më parë, ligji është marrë vetëm në mënyrë të pjesshme. Do t'u sjell vetëm një shembull. Nëse shikoni vetëm një nenin 2 të ligjit për përkufizimet, aty gjen dy përkufizime, një për ekspertët ashoquajtur, ekspert ligjor dhe një tjetër për ekspertët. Dhe vijimisht në komisionet hetimore nuk ka qenë e qartë çfarë është njëri se në qoftë se për ekspertin si ekspert flitet edhe më poshtë në ligj dhe shtjellohet roli dhe funksioni i tij, për ekspertin ligjor nuk thuhet asnjë fjalë në ligj. Pra, është marrë thjesht koncepti, por nuk ka pasur kujdes për ta elaboruar konceptin dhe për të kuptuar pse legjislacioni gjerman e ka këtë ekspert të pranë vendosur në komisionet hetimore.
dhe ne nuk e kemi, dhe ne nuk e gjem. Ligji pastaj ka dhe kontradita të tjera, të cilat gjithmonë janë bërë burim debatesh. Kurvimisht, në Komisionin Timor, një ndër momentet e pare që diskutohet është ai artimi të një rregullore të komisionit. Unë nuk e di a mund të ato dikush, se sigurisht nuk ka një përgjigje për të dhënë, pse duhet që komisioni, i cili funksionon mbi bazën e kushtetutës, mbi bazën e ligjit për Komisionin Timor, mbi bazën e rregullores të Kuvendit të Shqipërisë, që vlen për të gjitha organet të Kuvendit të Shqipërisë sa herë që ato zhvillojnë mbledhje, i detyruar të si adresohesh rregullores të Kuvendit, na duhet dhe një rregullore veçantë për komisionin. Dhe në rregullore në veçantë që aty komisionet janë hedhur në herë dhe nuk ka vazhduar puna e komisionit. Është një tejkalim në fakt, një parashikim që ka tejkaluar atë çfarë duhet të bënte ligjvënësi. Është një moment që duket i vogël, por në fakt, po ti rikthehesh historisë komisionit timor, është një nga ato momente që gjithmonë ka shërbyer për të nxitur debatin edhe shërnajën në komisionet timore. Ne kemi kujdesu që ta heqim këtë sikundër. Të kujdesemi të themi që ky ligj, që është një ligj i thjesht, ligji për komisionet timore, që miratohet me shumicë të thjesht, ky nuk mund të dali mbi ligjet cilësuara, nuk mund të dalë mbi kodin e procedurës penale. Kodi i procedurës penale është një ligj i cilësuar. Kështu që çdo ligj tjetër në hierarkinë e ligjeve vjen më poshtë se sa ky ligj. Pra, edhe këto momente që nuk janë shkruar drejt në ligjin aktual, ne kemi evituar, thash edhe një herë, për ta shndruar instrumentin e komisioneve hetimore parlamentare në një instrument efikas, jo në një instrument me të cilin ta abuzohet dhe çështjet e politikës së ditës ose çështjet e agjendës politike të secilës fal pasaj të zëvendësojnë çështjet që janë më të rëndësishme, janë çështjet e interesit publik. Nëse do fokusohemi drejt tullë, nëse do arrim të konsolidojmë një praktikë të drejtë pune në ngritjen dhe funksionimin e komisioneve hetimore, un jam e bindur në fakt që komisionet hetimore shumë shpejt do ta japin atë vlerën për të cilën ato janë paramenduar. E të mos harojmë që pushtetin dhe në vetvete është rotacion, kështu që do të ishte komplet dritë shkurtër, do të ishte një qasje dritë shkurtër të bërit e ndryshimeve që të shërbejnë vetëm sot për sot. Këtë gjë në fakt unë e kam konstatuar në propozimet e dy kolegëve të opozitës të depozituara më herët, janë bërë ndryshime aty për aty që kanë reflektuar nevoja që pa të ndalë gjatë drejtimit të X komisioni hetimor dhe si përpiqemi ta zgjidhim pa u thelluar në fakt në zbërthimin e parimeve të rëndësishme që ligji duhet të ketë parasysh në momentin e zbatimit të tij. Zonja Felaj, Fiorella Beleshi, aty CNN. Më shumë dua të qëndrojm tek ndryshimet që ju keni sjellë dhe keni depozituar në Kuvend. Cilat janë ato ndryshime kryesore që do ta bëjë këtë ligj të jetë brenda kuadrit të saj ligjor dhe mos të kalojë kushtetutën si vendimet e kushtetuese siç ju kemi deklaruar. Dhe konstituan ligje të tjera të cilët ju pak më parë e përmendët duke krahasuar edhe me Gjermaninë. Nëse Kuvendi i Shqipërisë miraton ngritjen e një komisioni hetimor për të thirrur një dëshmitar, ndoshta një deputet apo një ministër të qeverisë, duhet të marr leje përpara tek prokuroria. Nëse një çështje e caktuar mund të themi konjencionet e shëndetësisë, nëse ajo është nën hetim, për të thirrur një X ish ministër apo një ish deputet apo një deputet, duhet të marr leje tek prokuroria? Faleminderit. Faleminderit. Momenti për cilët ju pyetot është një moment që është parashikuar në mënyrë të plotë në ligj për të mos lënë vend për debate në pyetjen e dëshmitarëve, edhe rregullat e pyetjes së dëshmitarëve nuk janë rregulla që ne i shpikëm me këtë rast, por janë rregulla të sankcionuara në kodin e procedurës penale. Por që për atë mënyrë sjellje që komisionet hetimore i kanë rezervuar gjithmonë vetes, këto rregulla nuk janë marrë asnjëherë parasysh, edhe pse në komisionin hetimore ka pasur të paktën unë di nga përvoja ime e qënjes si antare disa komisioneve hetimore për gjatë 15 viteve që unë jam antare Kuvendit të Shqipërisë, pra këto nuk janë marrë parasysh, sepse ka pasur kërkesë në fakt që duhen zbatuar rregullat për pyetjen e dëshmitarëve, kështu që nuk ka rregulla të reja, rregulla të donarishtas, por ka një risjellje të atyre rregullave në këtë ligj, sepse ato rregulla mungojnë në ligj me idenë që deputetët do t'i referoheshin kodit procedurës dhe përjedhoj do t'i zbatonin, por nuk janë zbatuar asnjëherë. Ajo çfarë po thoja lidhur me dëshmitarët, shembulli që unë mora, ai referohet pikërisht momentit kur hetohet një çështje nga parlamenti e cila është edhe duke u tuar edhe nga prokuroria apo është duke u gjykuar nga gjykata, çrëndsi ka.
Pra është ka një proces dysor, le të themi, për atë çështje. Për komisionet e timor, për çdo komision e timor, kushdo që thirrë që do dëshmojë është një dëshmitar, nuk ka një cilësi tjetër. Sepse ligji nuk të ka dhënë ty të drejtën, edhe ligji aktual nuk të ka dhënë ty të drejtën që ta konsiderosh personin të cilin e thërret për ta pyetur për fakte me një cilësi tjetër, personin e tim apo apo i pandehur. Ti nuk mund ta bësh dot të gjë. Nga ana tjetër, këto persona që marrin këtë cilësi në procesin penal kanë disa detyrime. Kanë detyrime që të ruajnë sekretin e timor. Dalja, sidomos e të dhënave gjatë procesit të hetimeve paraprake në publik do ta dëmtonte procesin e timor. Pra gjithçka fillon dhe bëhet publike në momentin që shkon në gjykatë. Dhe rastas rasti edhe gjykata zhvillon seanca me dyert të mbyllura, kur të dhënat nuk duhet të dalin në publik për shkak se cënohet siguria kombëtare, po themi, apo cënohet jeta private e dikujt. Pra janë të raste që kodi sankcionon në vetvete dhe që ne i kemi marrë dhe i kemi vendosur në ligj për të siguruar që kur vin të ky moment i rëndësishëm i hetimit nga ana e komisionit hetimor, komisioni hetimor të sillet sipas rregullave, sepse duke u sjellë sipas rregullave do të mund të respektonte ato parime që gjykata kushtetuese thot në vendimet e saj. Edhe parimet i kemi përmendur në ligj, meqense më pyetët se çfarë keni ndryshuar si pjesë të rëndësishme. Nuk kemi ndryshuar asgjë në përbërje, në numri. Numri është ai që përmban ligji aktual. Nuk e kemi parë të arsyeshme që të ndryshojmë numrin, se unë besoj që balanca në komisionet timore është e zgjidhur. Ju e dini që komisionet timore drejtohen nga kanë për kryetar përfaqësuesin e palës që ka kërkuar ngritjen e komisionit timor, ndërkohë që shumica i takon palës tjetër dhe është me një antar më shumë. Besoj që duhet të ruajtur ky lloj ekuilibri, jo vetëm sepse shumë vende kanë me numër tek komisionet e tyre timore, aq më tepër që jemi siguruar që përfaqësimin ta zgjidhim dhe të kemi një përfaqësim sa më proporcional, por edhe për idenë të pasurit vendimarrje. Ndryshe do e kishim të vështirë që të merrni vendime. Për sa më takon, unë gjykoj që kontradiktat që kemi pasur për çështjen e komisionit timor nuk kanë lindur nga numri në vetvete. Kanë lindur nga mosbatimi dhe mosbatimi si duhet i ligjit, nga moskuptimi si duhet i parimeve që gjykata kushtetuese ka përmendur në shumë vendime të saj. Ka pasur një përsëritje gjykata kushtetuese të vijuar të asaj që duhet bëni komisionit timor. Pra që ta përmbledh, garancitë më të rëndësishme shkojnë në drejtim të procesit. Të mënyrës se si përgatitet procesi, si bëhet mbledhja e të dhënave, nga kush do duhet të bëhet mbledhja e të dhënave, si propozohet plani i hetimeve dhe si vijohet me planin e hetimeve hap pasapi deri në momentin e paraqitjes së konkluzioneve përfundimtare nga ana e Komisionit Parlamentar. Pele, Elida Mima nga Vision Plus. Në të tetë propozimet që opozita ka sjellur për komisionet hetimore, në të teta propozimet janë kundër vendimeve të gjykatës kushtetuese? Jo, nuk të gjitha? Po, faleminderit Angelita, nuk mund të them këtë gjë, por mund t'ju them që propozimet që unë shoh në projekt ligjin e depozituar nga grupi parlamentar i Partisë Demokratike nëpërmjet deputetes Tabaku, sepse propozimi i zotit Sfau është një propozim individual që është bërë përpara atyre diskutimeve që ne patëm për të rënë dakord për një komision ad hoc për ta rishikuar ligjin. Janë propozime të mangëta që nuk shkojnë në thelbin e problemeve. Janë propozime që lidhen me nevoja të rastit. Prandaj thash, nuk mund të jemi dritshkurtër në çastin ton ndaj ndryshimeve të ligjit. Duhet ta shohim në perspektivë dhe duhet ta shohim në perspektivën që këto gjëra të jenë sa më të konsoliduara dhe referencën ta kenë të qartë, dhe referencën ta kenë të qartë nga ligji. Ligji në vetvete duhet të jetë burim për këto referenca. Ne jemi referuar ligjit më të lartë kushtetutës, jemi referuar vendimeve të gjykatës kushtetuese që përbëjnë burim të së drejtës, por natyrisht jemi referuar dhe praktikave më të mira të vendeve të Bashkimit Evropian dhe kemi bërë këtë jo më kot, por për të kuptuar fjala vjen se çfarë është çështja e veçantë. Konceptin e çështjes së veçantë gjykata kushtetuese e ka elaboruar në të gjitha vendimet e saj. E kemi marrë dhe e kemi implementuar çështjen. Mirë vjen ende konferenca me gazetarët e nën kryetares.
përëndon, dhe më thëmë, po të shikojë vitet e fundit, 2020, edhe deri tani, kjo ishtë të lloj çështje, hetimin e kësaj lloj çështje, ne e pa në një shumis parlamentesh. Edhe e gjitha bën sens, sepse sigurisht, në bas kalimit asaj situate, që të shiu gjithë botë, ka pasur në janë edhur edhe teori të ndryshme, që ka pasur një interes të gjerë të publikut, për kuptuar se si qeverit menaxhua një situatë të çantë. Dhe rast pas rasti, pa tjetër që çështja e ngjashme bëhet objekt diskutimi nga ana e komisioneve etimore, e komisioneve parlamentare etimore, por duhet të kemi parasysh diçka, që çështja duhet të trajtohet brenda fokusit që ka parlamenti. Pra, do sillesh si parlamentar, nuk do sillesh as si prokuror, dhe as si gjyqtar. Sepse nuk është ky roli që të zgjon. E dyta, objekti çështjes duhet të jetë i shkruar në mënyrë të qartë, në mënyrë koncize dhe të kuptueshme se ku do shkosh, dhe duhet të ketë indicie të qarta dhe të dhëna të qarta për çështjen. Pra, nuk mund të jetë diçka që ti e merr me mend dhe nuk e ke të bazuar as pun dhe me pretendimin që kjo është një drejtë. Një pakice të kujdesesh thjesht vetëm të plotësosh në shkrimet që kërkon kushtetuta dhe të ngrenësh një komision etimor. Fatkeqësisht, juftoj, merrini dhe shikojni të gjitha kërkesat që ka bërë opozita së fundi për ngritjen e komisioneve hetimore. Ndryshon vetëm fakti që kërkohet të hetohet. Asnjë gjë tjetër në arsyetim. Asnjë gjë tjetër pse çështja e veçantë, pse kërkohet të hetohet, cilat janë të dhëna të gjitha merat. Janë copy paste. Ndryshon vetëm pjesa e yrës. Çka më tregon që edhe për kash janë parë si një punë rutinë e kuvendit. Në fakt, jo nuk duhet të jetë një punë rutinë e kuvendit. Është një punë e veçantë e kuvendit. Që duhet aftoj kuvendin një konsensus të gjerë, që për hir të një çështje të rëndësishme, që intereson vendit, intereson shoqërisë, të mund të ndrejë këtë komision dhe të kuptojë në fakt dhe të thellohet në njëjën e një ngjarje dhe një fenomeni të caktuar. Ja që interesit të publik që duhet ta ketë si rekuizit në vetvete çështja e veçantë që kërkohet për to. Isha, sa përvoj që ato në ry, duhet një kërkes konkreti që ka bërë opozitë, disa komisione e timore, për shumë, një tjatë mërtimet e kriminalisit e gjama, ministrin e bërëndshme. Shka ka të këto dy kërkesa për shumë që nuk shkon, me që ju i kemi parë të këta propozimet. Parë, unë ju siguroj që në konferencën e kryetarëve dhe procesë dalin e mbledhjeve të konferencës e kryetarëve, ju e gjeni lehtësisht në faqen e kuvendit të qytetit, do mbledhje, në mos ajo ju jepet lehtësisht, do të gjeni të gjitha diskutimet tona, të cilat nuk kanë qënë të lidhura me ato që thua që do bëjmë një ligj të ri, jo, sepse ligji aktual është në fuqi. Nuk ka qënë ky argumenti, por argumenti ka qënë i lidhur së pari me objektin, që objekti ka qënë antikushtetues, dhe së dyti ka qenë i lidhur dhe me faktin që në këto kërkesa kanë munguar totalisht të dhëna të bazuara të cilat të bëjnë të mendosh ose të ngresh një dyshim të arsyeshëm, do thoja unë në gjuhën time të vjetër si ish prokurore, për të ngritur një hetim. Pra, nuk mundesh nga hiçi të ngresh një hetim. Nuk mundesh. Ku është parimi i prezumimit pafajësisë? Ku është parimi i procesit të rregullt? Ku është parimi i kushtetues që askush nuk detyrohet të bëjë deklarata të cilat do ta implikojnë atë vetë në një proces penal. Dhe kur është ruajtur ndonjëherë ky parim, me cilin do dëshmitar që është thirrur nga Komisioni i Hetimor Kuvendit të Shqipërisë? Asnjëherë, sepse që ti zbatosh parimet, e para duhet të dish ku janë, ku gjenden, si shkruan, e dyta duhet ti kuptosh. Prandaj kemi ardhur edhe tek ajo nevoja e ndryshimit dhe shtjellimit të mëtejshëm të atyre dy përkufizimeve që ligji aktual ka, ekspert ligjor dhe ekspert pranë komisionit. Unë mund t'ju siguroj që ne do t'jemi intensiv në punën tonë, edhe brënda këti sesioni parlamentarë. Nuk është asë një ervon që opozita të ullet së bashku me ne, dhe gjë brejtja, po gjë sugjerim tjetër në përmirësim të atyre propozime që kemi bërë ne, të mund t'i shtojnë të ligjë. Unë shohë kolegët opozitës që shtojnë në gjdo asamble që zhvillohet jashtë vendit së bashku, nuk shohë që aty.
të revoltohet dhe nuk shoh që dikush aty të ngrihet, kështu që do duhet të ulen këtu. Për të njëjtat arsye ne jemi gati, i ftojmë këtu sot. Në besoj që jashtë ambienteve të kuvendit ne nuk kemi ndonjë arsye për të ulur, por këtu patjetër jemi të ftuar të ulemi dhe të diskutojmë me argumenta profesional dhe të diskutojmë si deputet, jo me mjete dhe mënyra të tjera. Kushdo që e ndjen veten opozit, që është duke bërë opozit, e tjetër që është shqiptuar, nuk ka pse ne të bëjmë ndarje dhe nuk kemi bërë asnjëherë ndarje. Personi që përmendët është një non grata për ne, është një non grata për faktorin ndërkombëtar. Jo, më duket që nuk përmenda një argument të tillë për sa i takon ndryshimeve të propozuara në ligj. Nuk e përmenda asnjëherë ndryshime të propozuara në ligj, por ju po më pyesni me kë do takohemi. Sigurisht që nuk do takohemi me non gratën, nëse kjo ishte pyetja për cilën ju ishit të interesuar. Me atë nuk do takohemi. Kushdo nga opozita që dëshiron të vijë në mbledhjet e komisioneve parlamentare, në konferencën e kryetarëve, në seancë plenare, pa tjetër që ne do ulemi dhe diskutojmë. Për më tepër, unë vetë ju shpreha që në rastin që do diskutohet kjo nis, jemi të detyruar për shkak të rregullores kuvendit që ta trajtojmë së bashku me dy nismat të tjera, të zotës Faiu, të zotës Fao dhe të zonjës Tabaku. Kështu që shpresoj që edhe për nismat të tyre të vinë, megjithëse këtu ka ndodhur që edhe për nismat që janë propozuar nga vetë deputetët, nuk kanë ardhur ose nuk kanë dëshiruar të flasin në kuvendin e Shqipërisë. Nismat më të fundit të kodit penal janë prova më e qartë të kësaj që unë po them. Asnjëri nga katër deputetët propozues nuk dëshiroi ta merrte fjalën në kuvend dhe të fliste, edhe pse kishte një kohë të gjatë në fakt që i kishte shpallur në publik të nisma dhe arsyet dhe motivet që i patën shtyrë. Jo, absolutisht, nuk kushtozojmë asgjë në këtë pikë. S'ka asnjë arsye për ta kushtozuar, pavarësisht atij krahasimi që ne kemi bërë me numrin, po të krahasimin kemi bërë për efekt një argumenti tjetër. Nga viti 98 deri në vitin 2023 në Shqipëri janë ngritur 44 komisione hetimore. Unë vetë nuk jam në gjendje të them se cili ishte ai komision hetimor i cili prodhoi një rezultat të qëndrueshëm me punën e tij, në kuptimin e ndryshimit të ligjit, përmirësimit të ligjit, stopimit të një fenomeni apo një dukurie negative, se për këtë duhet të ngrihen komisionet hetimore. Në 44 nuk e gjej asnjë komision. Dhe ju mund të më thoni për komisioni hetimor inceneratore, as ai nuk e di nëse ju ka rënë në dorë raporti që ka ardhur nga prokuroria në rastin që kërkua heqja e imunitetit për zëvendës kryeministrin, Ameta. Po do të shikoni që të dhënat që ka prokuroria nuk janë fare të dhënat që arriti komisioni hetimor. Kanë lidhje. Sepse është thënë kjo gjë në publik dhe është marrë si e mirëqenë që ishte ky komision që çoi në marrjen e XY njerëzve të pandehur. Jo, nuk është ashtu, sepse e para ishte një hetim i nisur, një hetim i vijuar në kohë dhe në ato raste ne që kemi pasur mundësi të njihemi me pjesë e hetimit, qoftë në rastin e deputetit që kërkuai heqja e imunitetit, qoftë në rastin e zotit Ametaj, ne kemi parë dokumentacion të ardhur nga organi procedues ku flitet për të dhënat dhe flitet për provat, të cilat nuk kanë asnjë lidhje me provat që ne kemi bërë publike në raportet tona. Bëheni këtë krahasim sepse është shumë i thjeshtë për të kuptuar një të vërtetë lehtësisht të prekshme. Kam një pyetje të fundit, duke marrë shkase edhe nga kërkesa opozitës, por po të bëjmë ligj të ri për të rregulluar të gjitha ta kalojmë në procedurë të konstituuar dhe hapet rruga dhe ligjet të komisioneve hetimore sipas draftin të ta kalojmë sipas procedurës normale të diskutimit projekt ligjeve në kuvendin e Shqipërisë. Dhe për te çdo lloj dyshimi tjetër, edhe njëherë për të them që ne jemi të dëshiruar që kolegët e opozitës të ulen me ne në tavolinë dhe të diskutojnë për ndryshime që të sjellin në formatin e duhur ligjin për komisionet e marrë. Kur flas formatin e duhur e kam thënë në formatin e duhur kushtetues, jo në një format tjetër. Ju falenderoj domosdoshmërisht.